fuqi, teknika, strategji. Vetëm betejat me bloku gun kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë të popularitetit. E një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fortë. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fushë betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Ai Bakugani është më të vërtet shumë i fuqishëm. Ai nuk është një luftëtar Bakugan të sido, por ai është më i tmerrshëm se sa mund të imagjinoni. Nuk ka gjë më të frikshme se sa tepërtimi që ai bën errësirë. Ushtari i cili do të ndeshet me mua je ti. Ai ka rikonteluar të gjithë fushën në duart e ti. Që është gjitha jo formë? Ja, më duke të të dhe një mundësi, nëse ti mund të përgjigjësh goditjes time kritike nga koskat e Kafkës, cili po qëndron në mes të fushës, atëherë në tre goditje të plotë, ti fiton ndeshjen. Çfarë the? Është re, po që shoh një fushë si kjo, duket një betime pa kugan, më i vështirë si asnjë herë më parë. Në regull atëherë. Kundërshtarët e ti ishin Kirani dhe Luani, ku koskat e Kafkës i shkatëroj që të gjithë ata. Shko tani për para, mu një kisi! S'po bët asë një gjë! Teknika të Bakugan, zoma eliksi! Mu një kisi nuk ka fuqi që të shkoj më gjatë! Teknika të Bakugan, disfata eliksi! Rajqi! Kjo? A nuk është kjo e njëta teknikë që unë ndjem si viktima më parë? Këtë tipi me emri Zaku është një person i frikshëm. Duhet një teknikë veçantë për të poshtur Koshibaku dhe kockat e Kafkës në lojën e teknikave Bakugan. Shpresoj që të ndodhë. Ta i dobet. Si dreqin që një spurdhjak si puna jote, ka Bakugani legjendar dhe kstalin e tabanelit. Kjo do të thot... Kjo do të thot që më ka hipnotizuar. Por, çfarë duhet të bëj? Çfarë po bën Rajqi? Jepi një dëmtim të mirë atit! Bëj ti çka Rajqi? E ke të fituar lorën! E ke po thuaj se në dorë! Çfarë ishte? Teknikat Bakugan, godit drejt për drejt! Ta budala, po bën të njërët e lëvizit në fush betej. Teknikat Bakugan, laser i likstis. Teknikat Bakugan, po bën një shka. Shpreso që të dalë man! Kam baruar fare. Ende jo! Muni kisim, dhe për to për mes ajrit! Wow, muni kishi po për levizit e ti më të papaj! Ta një e kuptoj, se qfar teknike Bakugan ka përdorur a i? Një teknik që përdoret me një rëtullim të fuqishëm duke gushtuar goditën e shuar të dritës. Muniksi ka fuqit të paparashikueshme përsa i përket levizjeve, ku dy gushtimet e vogle kanë quar atë në ajer. Të të rëtullohet tani për levizit e ti të plot! Teknikat Bakugan, bëj goditën të ndë të plot! Shumë mirë! Po që u lëvizio me su e së rajqi? Topsia e Bakuganit të ti ishte që të gjuatë në mënyrë të paparashikueshme një atë të detë me drejt. Kjo ishte mrekullueshme! He he, dhe thash apo jo, me pa dëshim që rajqi do t'a fitonte, nuk është kështo rajqi? E gjitha është falteje, Harubaru.
Në zemra jote humb shpresa, ti s'mund të fitosh me Bakuganin tënd. Por Amati nuk u dorëzove nga tmerri i liksis nga Zakuro. Ti je shumë kok fort për sa i përket kësaj, Harubaru. Ha? Lufto kundër meje, Harubaru.